Kur lutesh edhe kërkon nga Allahu me të mbrojt nga sherret, çka nënkupton kjo? Se ti s'je me qëto sherre, ti je n'anën e hajrit, apo? Apo? Po je qështu, sahi? Për shembull, kur thush në suren Felek, wa min sherri hasidin idha hasad, kena me komentu, më ruj nga, nga zilia, apo, me kan je ti, vlla? Me kan je, ti po thush më ruj nga zilia, po me gojë po, me trup, me shpirt, me punë, në cilën palë je? A je në palën që ka zili, a në palën që vun nga ziliqarët? Me kan je ti, apo? Prandaj rreshtimi bëhet me zemër, jo me gjuhë. Edhe gjithmonë sa thush, kul eudhu bi rabbil falak, min sherri ma khalak. Më mbroj nga sherri i krijesave. Apo, e ti a je hajri i krijesave, ti a je sherri i tyne ti. Cili je ti? Ti, ti po thush o Zot, unë s'jam si ata. Rujmë prej tyne, se unë jam kësajde. Në rregull. Po para se me thonë, kadalë Allah, ku jam unë njëherë atë? Apo, se kjo të vetëdijëson për të rishikuar rreshtimin ku je ti. Se ndoshta, ndoshta edhe dikush tjetër, kur thotë ue min sherri ma khalak i bjen n'mend ty, a kupton. Allahu na rujt, a ka mundësi? Ti kur thush, o Zot më ruj nga krijesat, nga sherri i krijesave tua, kush të bjen n'men? Shumë sene të bjen n'men, apo? Ndoshta edhe një njeri me emën e mbiemën të bjen n'men. Po ndoshta dikush kur e knon suren Felek, për shkak se dikush prej i ka bo zullum, apo e ka marrë hakun, apo i bjen n'men qaj njeri, kur thot, ue min sherri ma khalak, Allahu na rujt. E ku je pozicionum ti? Ku je rreshtum ti? Me kan je? Kështu me rëndësi apo? Nuk e veç, o Allah bënëm prej të mirëve. Po. Kjo do është me rëndësi. E çka ke bo ti për me kon prej të mirëve? Allahu të ban, po ti çka ke bo për me kon? Jo më lutja, s'mjafton. S'mjafton. Duhesh me bo edhe lëvizje konkrete, praktike, me ndërmarr masa që të jesh prej të mirëve. Prandaj edhe surja, surja El Felek ta rikujton rreshtimin me kan je vlla ti, me cilën palë je ti. A je me ata që po ju bojnë hajr krijesave, apo sherr? A ka sherr prej teje punëtori jot, a ka sherr prej teje kojshia jote, a ka sherr prej teje familja jote, gruja jote, kush, a ka sherr dikush prej teje, a kupton? Kqyre, menoje mirë, a ka sherr prej teje vëllait musliman, sherr nga gjuha jote, sherr nga dora jote, a ka sherr? E kur thush, ue min sherri ma khalak, të kujtohet, kadalë se, Valla, edhe unë me gjuhë teme i pata bo sherr njërit, e po, ktheu pra, ndrroje pozicionin, rirreshtohu prapë, Që duaja të jetë nga ana e duhur, jo nga ana e gabuar, jo nga ana e gabuar. Ngase kjo është absurde, apo? Pra njeri për shembull me kon, me kon në grup me hajna, e më në Allah shkatërroj hajnat. A mërë, ha më s'ban kështu, Allah. S'ban kështu. Jo duhet me dalë prej hajnave kësajde, tani lutesh, apo? Ama në mes të hajnave, s'un thush Allah shkatërroj hajnat. Duhet me dalë prej tyne. Ose zullumqarët, ose kado koftë, apo?